Mesazhi i Atit të Shenjtë Franciskut për ditën e tretë botërore të gjyshërve dhe të moshuarve. 23 Korrik 2023. Mëshira e ti, brezni më brezni. Luka Ungjëlltar, kapitulli parë reshti 50. Të dashur vëllezër dhe motra, mëshira e ti, brezni më brezni. Kjo është tema e ditës së tretë botërore të gjyshërve dhe të moshuarve. Është një temë që na kthen në një takim të bekuar, aty mes Marisë së Re dhe kushërirës së saj të moshuar Elizabetës, krahasor Lukën Ungjëlltar 1:39-56. Elizabeta, e mbushur me shpirtin shenjt, i drejton fjalë nënës së Zotit, të cilat edhe pas mijë vjeçarësh i japin ritëm lutjes sonë të përditshme. Je më e bekuar se të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i krahërorit tënd. Dhe shpirti i shenjtë që tashmë kishte zbritur mbi Marinë, i sugjeron që të përgjigjet me Magnificat, në të cilën ajo shpall se mëshira e Zotit shtrihet brez pas brezi. Shpirti i shenjtë e bekon dhe e shoqëron çdo takim të frytshëm midis brezave të ndryshëm, midis gjyshërve dhe nipërve, midis të rinjve dhe të moshuarve. Në fakt, Zoti dëshiron, siç bëri Maria me Elizabetën, që të rinjt të gëzojnë zemrat e të moshuarve dhe të nxjerrin urtin nga përvojat e tyre. Por mbi të gjitha, Zoti nuk do që ne t'i lëm të moshuarit të vetmuar, që të mos i hedhim në marginat e jetës, si që ndodh fatkeqësisht shumë shpesh sot. Si vjet, bie bukur afërsia mes festimit të ditës botërore të gjyshërve dhe të moshuarve me atë të rinis. Të dyja këto e kanë si temë nxitimin e Marisë, krahasor rreshtin 39, për të vizituar Elizabetën dhe kështu na bëjnë të reflektojmë mbi lidhjen mes të rinjve dhe të moshuarve. Zoti shpreson që duke i takuar ata, të rinjt, do të pranojnë thirrjen për të ruajtur kujtesën e tyre dhe për të njohur falë tyre dhuratën e përkatësisë në një histori më të madhe. Miqësia e një të moshuari e ndihmon të riun të mos e reduktoj jetën në të tashmen dhe t'ja kujtoj se jo gjithçka varet nga aftësitë e tij. Nga ana tjetër, për të moshuarit, prania e një të riu u hap shpresën që ajo që kanë përjetuar nuk do të humbas dhe ëndrat e tyre do të realizohen. Shkurtimisht, vizita e Marisë te Elizabeta dhe vetëdija se mëshira e Zotit bartet nga një brez në tjetrin, zbulon se ne nuk mund të shkojmë përpara vetëm, madje as të shpëtojmë veten, dhe se ndërhyrja e Zotit shfaqet gjithmonë në të tërën, në historinë e një populli. Është vetë Maria ajo që e thot në Magnificat, duke u gëzuar në Zotin që ka bërë mrekulli të reja dhe të jashtëzakonshme, besnik ndaj premtimit që i është bërë Abrahamit, krahaso rreshtat 51-55. Për të mirë pritur më mirë stilin e veprimit të Zotit, le të kujtojmë se koha duhet jetuar në plotësinë e saj, sepse realitetet më të mëdha dhe ëndrat më të bukura nuk realizohen në një qast, por përmes rritjes dhe maturimit, në rrugë, në dialog, në marrëdhënie. Prandaj, ata që përqendrohen vetëm në të mënjëhershmen, në avantazhet e tyre që duhet të arrihen shpejt dhe me lakmi, gjithçka dhe me njëherë, humbasin nga sytë veprimin e Zotit. Plani i tij i dashurisë
përkundrazi kalon të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen, përqafon dhe lidh brezat. Është një projekt që shkon për te vetvetes, por në të cilin secili prej nesh është i rëndësishëm dhe mbi të gjitha është i thirrur të shkoj për te. Për më të rinjt, bëhet fjalë për të shkuar për te kufijve të menjëhershëm të realitetit virtual, gjë që shpesh na largon nga veprimet konkrete. Për më të moshuarit bëhet fjalë për të mos u ndalur tek pikat e forta që po dobësohen dhe për të mos u penduar për mundësitë e humbura. Ne e shikojmë përpara. Le të lejojmë që të formohemi nga hiri i Zotit, i cili brez pas brezi na çliron nga palëvizshmëria në veprimet tona dhe nga keqardhjet e së shkuarës. Në takimin mes Marisë dhe Elizabetës, mes të rinjve dhe të moshuarve, Zoti na jep të ardhmen e tij. Në të vërtetë, udhëtimi i Marisë dhe mirëpritja e Elizabetës hapin dyert për shfaqjen e shpëtimit. Përmes përqafimit të tyre, mëshira e tij depërton në historinë njerëzore me butësi të gëzueshme. Ndaj dua t'i ftoj të gjithë të mendojnë për atë takim, për më tepër të mbyllin sytë dhe të imagjinojnë si në një fotografi qasti atë përqafim midis nënës së re të Zotit dhe nënës së moshuar të Shën Gjon Pagëzuesit, për ta përfaqësuar atë në mendje dhe për ta përfytyruar në zemër, për ta fiksuar në shpirt si një ikon e brendshme ndriçuese. Dhe më pas juftoj të kaloni nga imagjinata në konkreten për të bërë diçka për të përqafuar gjyshrit dhe të moshuarit. Le të mos i lëm të vetmuar, prania e tyre në familje dhe bashkësi është e çmuar, na jep ndërgjegjësimin për të ndarë të njëjtën trashëgimi dhe për qenë pjesë e një populli, rrënjët e të cilit janë të ruajtura. Po, janë të moshuarit ata që na bartin për katsin e të qenit populli i shenjtë i Zotit. Kisha, ashtu si shoqëria, ka nevoj për ta. Ata i japin të tashmes një të kaluar të nevojshme për të ndërtuar të ardhmen. Le t'i nderojmë ata, të mos e privojmë vetën nga shoqëria e tyre dhe të mos i privojmë nga tonat, të mos lejojmë që të lihen më njanë. Dita botërore e gjyshërve dhe të moshuarve është menduar të jetë një shenjë e vogël delikate shpresë për ta dhe për të gjithë kishën. Prandaj e ripërtri ftesën time për të gjithë, dioqeza, famulli, shoqata, bashkësi, për ta kremtuar atë, duke vendosur në qendër gëzimin e të mbushur të një takimi të ripërtrir mes të rinjve dhe të moshuarve. Ju të rinjve që po përgaditeni të niseni për në Lisbon, ose që do të përjetoni ditën botërore të rinis në vendet tuaja, duat ju them, për para se të niseni, shkoni vizitoni gjyshrit tuaj, bëni një vizit vetëm tek një i moshuar. Lutja e ti do t'ju mbroj dhe ju do t'a mbani bekimin e ati takimi në zemrën tuaj. Ju lus ju të moshuar që të shoqëroni me lutje tuaja të rinjt që do të festojnë ditën botërore të rinis. Ata dje me vajza jenë përgjigja e Zotit ndaj kërkesave tuaja, fryti i asaj që keni mbjell, shenja se Zoti nuk e braktis popullin e vetë, por gjithmonë i ripërtrin me imagjinatën e shpirtit shenjtë. Të dashur gjyshër, të dashur vëllezër e motra të moshuar, bekimi i përqafimit mes Marisë dhe Elizabetës mbërrift tek ju dhe ju mbusht zemrat me paqe. Ju bekoj me dashuri. Ju lutem, lutëni për mua. Rom, Shën Gjoni në Lateran, 31 maj 2023, festa e vizitës të lumës Virgjën Mari. Papa Francesco. Lexoi për ju, Don Shtjefni, përktheu Revista Fetarokulturore Drita.